E pra unë jam këtu për t'ju thënë sot se ne nuk do t'a pranojmë këtë. Se ne nuk do t'a lejojmë këtë. Unë e kuptoj që detyra ime parë është t'i japim fund çdo kakofonie brenda familjes tonë. T'i japim krahët dhe t'mirë presim të gjithë ata që kishin humbur rrugën dhe sot e dinë se përmes bashkimit vjen fuqia dhe fuqia e demokratëve të bashkuar është e papërballueshme nga Edi Rama dhe çirakët e tij. Një thirrje të veçantë kam për rinin. Për rinin shqiptare, natyrisht për rinin dibrane. Ëndrat më të bukura. Ëndrat për një Shqipëri më të mirë. Për një Shqipëri normale janë guri i themelit mbi të cilën ne ngretëm shtëpinë tonë të lirisë 31 vite më parë. Ishin ëndrat e studentëve dhjetorit. Edhe sot të rinjt dhe të rejat kanë energjinë, kanë vizionin, kanë pasionin për ta bërë këtë të mundur. Ndaj ju kërkoj strukturave të Partisë Demokratike, drejtuesve të Partisë Demokratike, themeluesve dhe qendrestarëve, që ju japim hapësirën rinisë demokrate dhe rinisë shqiptare. Me 18 vjetor, Kuvendi Kombëtar në emër të gjithë demokratëve zgjodhi të ardhmen. Tani është në dorën tonë ta bëjmë gati Partinë Demokratike për t'i prirë betejës për të ardhmen. Kjo është një betejë pa kompromis me të keqen. Kjo është një betejë në përballje totale dhe frontale me të keqen, sado i gjerë dhe sado i gjatë të jetë ky front. Sepse pavarësisht kë kemi përballë, haptazi apo fshehurazi, ata nuk mund të jenë kurrë më fort se sa bashkimi i pasionit të zemrave të njerëzve të drejtë, të atyre që kanë dhënë e japin gjithçka për demokracinë, të atyre që e dinë se përpos nesh nuk ka shpresë tjetër për ndryshim, të atyre që e dinë se ndryshimi po vjen dhe është i pashmangshëm kur demokratët janë bashkë të vendosur dhe në ballë betejë. Nda ju falenderoj nga zemra për ftesën këtu në Dibër. Ju falenderoj dy fish. Sepse me të vërtet ndodhem këtu dhe më keni mirë pritur në shtrëngimin e duarve, në fjalët përshëndetëse, në fjalët që më thatë kur u takuam, dhe po kështu me mesazhet që keni vendosur në bulevardin qendror të Peshkopisë si birin tuaj. Dhe në fakt biri juaj jam. Por ka një ndryshim me që po flasim për të ardhmen. Ka një ndryshim që dua ta them me dy fjalë. Unë nuk vi këtu të kapërdisem para jush, apo para demokratëve, apo para shqiptarëve, me atë që ju përfaqësoni. Nuk vi këtu t'ju them që ja ku i kam demokratët e Dibrës në shërbimin tim, por vi t'ju them se jam në shërbim demokratëve të Dibrës dhe të gjithë Shqipërisë, në shërbim të demokratëve të Kuksit, në shërbim demokratëve të Shkodrës dhe të Lezhës, në shërbim demokratëve të Korçës e të Elbasanit, në shërbim të demokratëve të Beratit e të Gjirokastrës, të Florës e Tiranës, të Fierit dhe të Mbarë Shqipërisë. Zoti e bekof Partinë Demokratike, Zoti e bekof Dibrën, Zoti e bekof Shqipërinë.